Idag på operatia sonde është shumë lehtë e thjesht për përgatitje me pak përbërës dhe është e lëngshme. Persona duke t'uani, aq edhe do përdorni. Unë këtu kam përgati 8 kufë shapule, pasi këtë menu po e përgatisë të përshtatshme për 4 persona, por ju mund që ta përshtatni recetën e njëjtë sipas nevojave të juaja. Ti do kemi nevojë edhe për patate, dhe unë po përdor 6 patate, të cilat do vazhdoj që ti prej në copë dhe pak më të vogla. Do i bëj kështu në 4. Pashtojmë tani, pregatisim të gjitha patatet në të njëjtën mënyrë. Patatet i kemi gati, vazhdojmë tani me kofshat e pulës. Tani kofshat e pulës do vazhdojmë që ti marinojmë dhe unë zakonisht për mish përdor këtë erëzë nga izuar e zacin qili, që këse nuk keni dhe përdor një erëzët e juaja të preferuara dhe vazhdojmë kështu shtojmë bisit cilën kofsh pule nga pak nga kjo erëzë. Dojmë dhe i kryposim dhe unë për e përdor këtë krypën me irëzat të përzira e cila me të vërtit është shumë e mirë dhe e shishme. Pra është e gaq me mrinda, kryp, piper të zi, nenegjik, rozmarin, të gjitha irëzat e nevojshme për gjellërat e juaja. Pra është dojmë shtojmë edhe pak piper të kuq, kjo do e jep në gjyrë edhe më të bukur dhe do e duke janë pastaj edhe më të bukura. Në një tigan në zjarë mesatar, kam shtuar dikon 50 ml vaj dhe do pres njëherë që vaj të nxehet. Tani pasi që vaj është nxehur, kofshat e pules i shtojmë këto dhe i fërgojmë kështu në zjarë mesatar për 4 deri në 5 minuta deri sa të skuqen mirë në të dy anët. Pasi të janë skuqur nga njëra anë, i rrotullojmë dhe i skuqen edhe nga ana tjetër. Më saroni zjarin, mbane në mesatare. Të bjenë skuqin në të bjanët, tani i largojnë në gasigane. Një të vaj i mbetur, të shtojnë një luk gjelë gjallë. Mund të shtoni margarin, ose mund të shtoni edhe pak vaj, por me gjallë bëhet pak më mirë gjela. Shtojmë tani këtu patatet. Dhe ta shtojmë këtu në zjarë në katar, ti kërgojmë edhe patatet për 3 dhe në 4 minuta. Një që janë kërguar patatet për disa minuta, brinda dhe shtojmë 300 ml ujë të ftohtë. 200 ml krem për gatim. Përzijem tani. Kofshat e pulës vazhdojmë tani dhe i rikthejmë këtu të ina bashk me patatet dhe me salcën. Shtojmë tani, imbulojmë në kapak dhe në zjarë mesatar. Do i lëmë që të zihen dikon për aprësisht 20 deri në 25 minuta, gjithmonë duke i kontrolluar dhe duke i rotulluar disa herë gjatë zierjes kofshat e pulës. Do i rotullojmë nga ana tjetër dhe do sigurohemi që të gjitha patatet dhe janë futur mbrenda të lëngu. Patatet dhe mishi i pules janë zier, po deshet mund të ndaloni këtu dhe të vazhdoni që t'i servoni. Por ndër i fusë në furë, vetëm për 10 minuta, sa të marim pak një ngjyrë më të kuqërend për mbi. Si kam renditur në tepsi, kam shtruar pak McDonald's të freskët dhe këtu kam pak vaj me piper të kuq dhe pak rozmarin. Shumë lehtë, do kaloj kështu me brush mbi kofshat e pules, që të marim një ngjyrë pak më të bukur tani në furë. Por si që tash, tani është e gatshme dorka dhe mund ta lini kështu si është. Tani në furrë të nxehtë 250 gradë, vetëm për 10 minuta.